Rikthehet nafta ruse në tubacionin e drushba që kalon nëpërmjet Ukrainës dhe furnizon Hungarinë, Slovakinë dhe Republikën Çeke. Shoqëria ruse Transneft ndërpreu furnizimin pak ditë më parë pasi nuk ishte kryer pagesa, e cila ishte bllokuar nga një bankë europiane për shkak të sanksioneve ndaj Rusisë. Aktualisht, pas arritjes së marrëveshjes mes Rusisë dhe Ukrainës, situata është zbllokuar. Embargo i Bashkimit Evropian e vendosur në muajin maj preku dhe naftën ruse që importohej nëpërmjet detit, por lejoi përkohësisht furnizimet nga toka në vendet që nuk kanë qasje në det. Në të kundërt, vende si Slovakia do të kishin mbetur praktikisht pa naftë. Slovakia konfirmoi se pagesa do të kryeshin në kohë nga ana e rafinerisë slovake Slovnaft në pronësi të grupit hungarez të energjisë MOL. Pagesa e kryer ishte 10 milion euro, ndërsa qeveria slovake po vlerëson një zgjidhje afatgjatë të problemit, duke shtuar se situata ishte krijuar si pasojë e një problemi teknik që lidhej me sanksionet ndaj Rusisë. Seksioni veriori i tubacionit të naftës Druzhba, i cili kalon Bielorusinë deri në Poloni dhe Gjermani, nuk u prek nga bllokimi i furnizimit sipas Transneft. Rusia reduktoi furnizimin me gaz natyror në Europa, si shumica e vendeve refuzuan të paguanin në rubla dhe jo në dollar ose euro.